Esnafi, esnafi fundi mbeteti. Esnafi, esnafi fundi mbeteti. Ka një. Ja këna Andrejs këti. S'ka me morë. Po të foli ato. Ha, be, që ki? Kallzom. Ha, Kallzom. Shka me të kallzo? Kallzom pra Turkin që u boshte me këtë dyqanin në Djamara, no. Po ti se di që ka bo vakia, det. Ha, që ka bo vaki? O, kuku, nani, do me thonë flaka këtë shku qëti dyqanit mos kisha ardhon, a? Mua. Po, Mua, mua. po, se ai turki do me thonë kish ngull kam nuk del kish koqit qështu. Ah, po. Ne ma pa që u bo? Që u bo tani unë erdha me ato tapijet si shpëtimtar, ja dha shpita Albulena dhe u kry këtë kjo. Amon, me në tej me këtë Albulenën, gjithë ditën jetu ndaj të ajo. Rri, rri, pse mos me nejt, pse a me bacin me nejt, a? Ajo barem po më pagun ma shumë se baci. E di që mund të shbushte. Ngoa që këtë nanin. Kur të vdese baci, ta lë me pasurin të alë. Jo, jo, ma se s'kam asë qëllimit fort. Ha? Bosh bashkë me Albulenën, e në që pasuria të beta. Se s'ka baci, as konë se ka. Këtë ato të familjes i kanë në Amerikë. Jo mirë e ki, ato kur se kanë thirë, jo mirë e ki, do me thënë, s'ta shpibje që unë mëna me shku të Albulena, mu shtri aty në shtrat, edhe që del shpatla natë pak me mlu, edhe me jam mlu me smi, do me thënë, a po menon qështu, a veç për letra me jam morë pasuri. A be ta i kanë ke i prejshët. Pse më e prajshtë, ai kur më thirë në shpi, pse, qa ka më ne? Qa bëjsh taj kur thirë në shpi? Kur gja, ja paloj hargjën, ja që si punë të rëndëmta. Shumë i prejshët pas ke kanë. Unë e thom bosh djali asaj, të adoptoje. Se të ka calla, jo që të gjithë bëjsh, të të lënë taj këtë pasurin. Jo, mirë e ki, mirë e ki në koftë me pas pasuri, ko kjo se baci, sen s'ka më do këtë. Ka, ki, gjakuli i kam qef të kundi. Po thua, Po, po, ka shparitu në di. po të aja dhe dham të altonit ka. Ah. Ka. Puna marë, a jemi lodhë? Që të intereson ta i ne a jena lodhë, puna marë. Jo, jo, pas parë se ja bëqumit me vetë, që shto. Iq më pejt, ne do të pejsëm. Kallzon për gjika artë faro puna frek e frek. Mirë dita. Edhe ti. Faleminderit. A bën me fol me ty se po më dokesh pak ma i qerun se kjo koka Allahu na rujt. Po, që së se edhe ti koke fort e veç pak. Oh, oh, nana, e ke po me këto kohëve të fundit po vinë do femra pështymën po ma thonë? Mm -hmm. Fal, a bën me ta bo një pyetje? Po. A, a, a ki problem me komunikua, apo më kupton? Ke, ke qartë, dhe kam po pak ma ka dalë po më fjalë. Këtë e ka prau Turki. Këtë e ka prau Turki. Turki, Turki, më fal, Turki e ka prau. Munaj, mos më përzi me turk se nuk kam qef, as unë as familja eme nuk jena qasi familje, trutna veç aty. A bën me ta bo një pyetje? Po, bën. Se unë e marrë pi Gjakovës, se s'po di bash mirë as gjuhën, as s'po di mu gjind, po a është që kjo dugoja e Musa Kusarit? Aha, që kjo është? Oh, bën, unë ta. Kjo, oho, është pastim në gjuhën shqipe që do të thotë po. Edhe, do me thonë kjo ardhë fiks në dyqanin e bacës mut. Po, a do ta kallzoj punëtorin? Jo, s'ka nevojë veç, apo ma thirr axhën Musa të lutna? Po, ti ke ardhë shumë herët, ai ma vonë vjen. Po tash unë s'pe di edhe që ka orarin ai se unë pi Gjakovës erdha mi taku, që ki mundësi, shko thirre lajmëro, thuj kanë ardhë disa familjar, e kanë një farë çështje familjare. Gjako, a mos je motra tetës Albulen? Jo, ajo është, unë i thom Inxha Albulen, po jo nuk, As me to s'kam qejf fort më përzi, se u përla njerë me mamën teme, po s'pi asaj pune nesër. Si kanë ka puna këto u përlashin nëpërmjet kunetnit, a? Kune, çka i be kunetni? Kunata be. Kunata do me thënë copa ju për flokë, Copa i bo, a? Jo, bre, ajo ka pak shpin larg, nuk e kena në qejf fort. A bën me ma thirr, Axhën Musa? Po, i vjen ma vonë, po ti që do mund ta, ta jep një qark dyqanet, punëtoria i ka do shtrafa, do shtrafsigera, do kaçavida. Jo, jo, s'po më vyn, veç, ani ata pres që to me juve, atë pengoj? Jo, të, të me pengu, jo, po më ka edhe, se ti shumë të ka Rexha, Rexha ka një farë mënyre ta kallzoj, ka që bapa... Shko, shko, shko te hoteli, kina një hotel, o i me, ka jacuzzi, ka sauna, ka të një faqishita, ate po shko ate. Çka ka thënë? Hotel rroba banja, ka, jacuzzi, se një hotel. Hotel? Po. Me shku mi prit aty? Po që do të në edhe të shoqëroj, qaj, nuk ka problem. A priton? Kush unë me pritu, unë me pritu! Çfarë? Trako për që të ere? Jo, garanti ke u thu, ke u thu pi Gjakove, Po, ki... ju më lodh, pak e, ani, ko ka mirë me shku, unë me pushu që kam një kofer, s'po di a mi lon këtu, a mi ma në hotel. Jo, ma ti me kap, jo, ma unë e qaj në shpejnë e marrë aty. A priton? Jo, edhe lift s'ka tamam, qaj dhe ku dush. Dhe të dhoma, s'ki nevojë, po më në veç që aty mi bajtë, se s'po më i... Oh, dhe... Oj, te cau të me, Oh, nani. leje shko vetë në kam, hotelin e kje ngat, ki do të punoj e që këta unë në orar të punës. Qërë se që i ka mirë, se dhe që ta shumajta, se si qa kolla mullinit goja s'po të nalke. Po, be. Po, është zotin, veç këqyre punën tonë që ne, le mu me njërin shumë mirë më të marrë vesh, se më s'pë kopa iri. A po vjen më përcjell? Na, Po, na. se kjo i kalzan bacet, nuk gëzaj. Ku ai hotel? Si do shkallë i ki në majtë mënyrë ishe në hotel. Hausa i kallët e në taj. Oj, nani, a më du ka e njëta, tha, der te dera, der te dhoma. Tha, oj, nani, këto mundësi në rrallë vinë, nani. Do më thonë, a ti që isha bo, nani. Ha, gjej kishe Oj, nani, veç ja kisha përplas derën, kisha thonë, kuare galli, ja kisha palu këtë teshtet, ja kisha, e kisha mlu dhe kisha dalë. O, një fantazi, o, vazhdo, kap do një sehat puno. O, nani, nani, a i ke vërejt këto, këto familjarët e bacit mus? Do më thonë, këtë ta bojnë terenin vetë, të qysh vetë zojnë, s'ki nevojë hiq me gjush. Ta i zihesh kollaj. Po thua, Po, po. e, qa po ban ti, se s'ke tentu? Esnafi, Hajde esnafi esnafi, esnafi fundin beti. Moj dashnore, të gjykov perëndia. Ti që ma fale moj dashni me ty, sa e pa beso moj. Ti... A vështirë, çka na sjell të reja nga fronti, apo zbythet armiku? Ja, nuk, nuk. Nuk, s'mora vesht. O, bac, A me bac? si, a je mirë, a je lodh, a je qlodh. Po mirë be bac, ja bre me mlodh, po mlodhe ma shumë gjinja e kallallak që se, po puna as pak. Ha, që ha? Uh, që është e të ka? Unë do të të kallëzoj një si. Hajde, që veç parë mos më lep. Nuk ka punë paresh, kjo punë teme rëndë. Hajde. Po. Shtë e tema është e cufa. Çka ka bojë, më? Cufa shumë shpesh shkon te Albulena. E di, më bac, e di. Shka ma ki mentalitet shumë fushor. Pse më bac, po keq kuptoni gjona? Po, ha, Albulena është të krate, po co. Ha, në dënë kam pas këtë dorë shpi. Edhe cufën e kam marrë që aty me lejen teme, jena marrë vesh, ani, le t'jetë cufa, shkon që aty, ja ban harxhin, ja rëni, e qënë me, me ndugoj, bërlogin, ata, këta, ajo është të krate, po co. Qërë një herë pa dalë qarshi, ka pas vesh në mënyrë francore dhe, ja di, atë shamin, ka kam lu gruja basit, e pas ka ba pin katolike, e kanë thynë fe. Mentalitet i përllang, po co, a di, nuk s'di çka më thonë, bile pi ti po që ditë në mërë? More, unë, unë vetë që ditën pi llafeve gjitha e pi cufës gjipon. Çka po thot cufa, hajde? Unë do të të kallëzoj ai ma merë, se unë s'ën i foli që të muhabete. Po e Albulena cufës vesh me gish, mi abo, ky kush e di, ku me di që me nën? S'di, s'di, qëllo, e ka ma e rëndë tema, po që edhe të kallëzoj. Qëllo, në zoti mos e boft, ama, taj kur do vdesësh, kur do ndrysh jetë, pasurin do ta marrë cufa. Ah, s'mora vesh te a qeshish, a kajsh, a pisklojsh, a... Ah, shik, ma ke qitë një të keshme që s'kum kesh, prej kur më ka dek Abeja. Mari, kush? Vllai. Mua. Pse? Ke qesh, a? Po, ja pa të kap gazi, po co. S'di çka me thonë, po. Ish pa met goja qenë. Aua, aua, shumë i keq pas ke ka. Pse më? A, a, shumë. Le, ori, vazhdo të qesh, vazhdo të qesh, ma keq da e gjishtaj. Shkova unë. A u konë dikush këtu? Kërkush! Ja, po co. Ja, pos, nuk e, nuk e kuptoj këto, këto, Bo, të kjo, ajo, deku pa të kom, po, ça me bo? Sa është m'ja nis mu mërzit edhe për vllaun e, si, si kisha mrrit 80 vjetë. Hajde, dashur, shka po banë? Ko gjo, se me mentalitet fushor jam kam mirë në të ditën e lume. Ti, shka ke bo? Ani, cufa s'me kap telefonin, hajtë si i kallzojmë. A të desh diçka? Ani, ani, hajt, hajt. Ku je më makar? Qe pas ti? Qysh më qe, pse s'ja qel telefonin Albulenës? Me drejtë me kom pas, se kom një, ba. E, më zat. Ku? Pas ka thirë. Po qysh jo, tha unë të e thirë, po më duhet. A se thirë, s'më foli para ty. Ani. Qa ke po bas, a Po gjo pas, qe, që tu, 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 tarahen me punë. A ka punë? Ka punë veç ka do me punu. A ke punu sot në Kom punu, që s'kom punu. A ke dikush, a mos më ka thirë dikush? Jo, çfarë ti, s'u kon Kërkush, ja, s'ke unë. Ha, po! Ha. Po, u kon një, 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 një qikë pi Gjakove. Jo, ma i gare ka Jo, për një me, po. Për me hia. Po, veç që emrin se di që pat, ma ngatroj dy qysh. Qysh e pat, as, as, hajde, a po të kujtohet? Hajde një mama, se i, i, i kishit do emra pak si... Mos u kon qika e Zambakit? Jo, jo, e vogël, jo. Jo, më çfarë Zambakit? Kukumberit? Jo, jo. Ajo tha si familje të kish. Familje në ma. Po, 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 ty be. Që bësë në ena familje gjonë, kush ka mujtë më konë e Refiki Po, se di, se di. Ku ko veç bac? Ku ku shka i shkon bac? Që shko do ke baca, që të kam zëma? Ku ku bac, që që po tham? Në kofë që nuk o e fejume, kofë që nuk o e martume, që s'ma qet, unë ta lo këtë punën ta lo, ta dish. Ani, qëre basha po të kallzoj, po të premtoj, që kom unu me bo diçka, po një problem e ka ajo, një behoni, kush do koftë, se s'pe di që ka e kujt, ajo katunar nuk merë. Bac, unë ta lo punën, do me thonë jep dorëheqje, da, shkoj të re, gjavis bukën ma e kaj. Jo, jo, që shi kam ashtë përshkru ti jetë më bo kurioz edhe mu me lon punën, po nuk e di, me ja kap fijen e kuna. Jo, se di, valla. E çka lep ke? Se di, tham, duhet baci. Po, ka arë me mly pare. Jo, s'më duk qashtu. A më lyp ke mua? Po të ty të lyp ke, tha baci mus. Shka i tha ti? Thash, nuk o këtu, ai vjen ma vonë zakonisht. Pas ke kënua shkrejt. Qa me bo baci, s'ke jo, nësë në të isha. E ma zhari se ma mërmendja. E rejai, rejai, e. Më tha, i la, jo, s'tha. Ha, qysh? Jo, kur gja, më pas ka përzi. There's nothing hard that there's nothing. It's nothing, it's nothing fundin beti. Ah, hiq! S'mujtet m'ja ngjit me pa, qysh, çfarë hunde kisha, çfarë sëa, çfarë goja, Jo, çfarë vetlla. Unë janë gjitë, ha. O, bac, një farë plavushe. E kish një farë... Oh, shumë e keq që ishte bac. Ma dëgjim tha, shtriga për bardhës, mu, këtë pehrejt zoti. Po balla mirë, këtë që shtrig, a që sa të... Bac, a ti shej kësha bo me pas. Veç, thashune, veç veta është e martume a fejume, si mos to, dush me ma qitë, si mos ta lo punën e, e lo kejt. So, s'po shkuar me provu bas me shku në Amsterdam. Po s'kejt lumit një qark m'ja bo. Po thua, Pa, për ishe ja za. Kur të vish këtu qerohesh basa. Ani, A se i qeru? hajtë të e provoj të këqyri, që që kam punët. Unë ja pagoj vetëm në shkuje. Pleshta! Mos sa rexha me hillta peta? No, no, nuk o të jo ka. A, a shkoj ta shoh? Jo, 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 që mos gabo me thonë baci o këtu se të lës. Që, që, u, a ti qysh, që unë pedal pe, pe, pe ndrejqe këtë këtë punë, se zatën për mu ka unë. Jo, nuk ban ti me dalë, ikë se ti ja ras, diçka kultura në, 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 në shplo. O, te pi Gjakove ka ardhë. Ani shka pse ka pi Gjakove, thuj, baci nuk ka këtu vlla, ka dek, thuj ka dek. Hani, unë të shkoj. Jo, jo, ka dek. Ha që adhën po vjen. Hajde, hajde të ditë shkoj. E, bish, mos gaboni me mlonë. Si u shpalli tradhtar. Me thonë nause? Jo, bre, në më ka dhunë që auto. Ah, Ec, I duhet djekter vend, pasë me, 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 me marrë hark. Baci këto! kush na, ah? Oh. Oh, një se erdhi Pëllumbi i Bardhë apet. S'pju vje marre qështu, a? Me qëto ftyra, edhe me mrrejt edhe pikën e marrës hiq, a? No, no, nuk i në rri kur një sit, baci nuk o këta, valla nuk o këta. Shko po thot? Po, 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 baci nuk o këtu, nuk të kena rrejt. Jo, për, për hotel e kom fjalën, se mrrejt e vlo, pa, pa të bo kurgjo, me ta të cilë që dy saat si qura nëpër mjegull. Veç pak ti bash besove që ka hotel qëtu nga ta? Po de? Ha, jo problemi jo është, këtu, këtu dush me kon pak ma vigilente. Çfarë specie, zoti na rujt. Apo ma thirr axhën tam të lutna se duna mu nis me autobus të pesve e më shkon koha. Veç pak me autobus ke ardha? Po. Si ta lidhi një, mrapsht, syt duq t'i qes. Nëse si baci konkret. Si baci, cili bac? Baci, baci. Mu, mu, sa... Musa Kusari. Axha jam. Po, dhe, që pi thotë. Po de, normal, gjak jo i zbohet, pse shapu kujton ti? Hajtë thirre ma shpejt. Ku, ku këshyra dhe nervozo, këtë këtë një besi baci, Nise be. Garant e ka dhe në e dhamë të alto. Thirre ma axhën, po të thëmë. Po, po, të se, Po, nuk ka, nuk ka këtu. Nuk ka këta. Baj, Nuk ka këtu. Ani shumë mirë, s'është këtu, e presune, hiç s'ka problem, që tash ja nisi edhe mi fshi këtuhen, se ndoshit mi ditë që kjo dugoj është e jemja, ma kalon beja me tapia mu. qysh, dyqani është i joti? Po, i jemi. Gjo bo pe kjo punë, një herë Turki, një herë taj, gjitho një t'ja merrni pe bacit dyqanin ju. Thot, Po, po thot njerë ta, njerë Turki, njerë ti, kush po do, pse po do një mja morë bacit dyqanin? nuk i tek me që Hajde, të vlla. ej, hajde më një rën pak, hajde bësë më një rën, jo, a për myshteria për shka, ik këtu, ik së më mirë në vesh, hajde ti që mirë kokshit, hajde me, me se mund të ndihmoj. Një emër me se mund të ndihmoj goja lëng sheqeri që a gja musa mirë dita? Mirë dita, bac. A gja musa, se kam gja? Po ku më të njoh moj, moj qik ti sa njeri hyje del, këtu, kuku. Mos ka ka dua, më. Ja, më kom pas dua, ja kësha në gjitë moti, se ja kësha fol dakiti. Më varë, mos e O, shprava. që për ma se kam gja e të bo humor, se ti je një farë cirkuzante, bëjshe humor atje në Gjakov me. Hajde, hajde pak në gjithë ma dika. Qysh më në gjithë ma dika, qërë mësy, kush po dokna? Kuku motra shasinsa? Jo, më deka jo. Loreta, Loreta mesa jote, ku ke trullav krejt edhe Kuku ti. Loretia. Po, Po pse mërë bas nuk po ka zë ma herë Loreta që i ka lou tem? po de. Kuku Që ka bes? Pi Gjakove orë që s'ras më pas ka thirë kërkush aqë, më pas ka Au, marrë preke. malli mërë mërë gosh dhe ndryshk. E, prek është e kallaj, që shtë gjatë u koni nishëm. Osh, osh. Pse mërë bas nuk ka zë që ka ardhë, që ka bes këto? Po të e vetë tash ta sa... Mo bas, mos më ban maj mos se ta rasi një si goca ti qes. Ti vetë tha, unë i thash ka një qik pi Gjakove me të bo, ti tha qaj në hotel las hotel të Shoj! Gënjeshtar. Aq, që shtu pi të lërën këta, me të cilë ngishta. Ja, ma te di, une, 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 ke Gjakovën e kum torle, e kum sjell, po këta mi ka pru një farë organizate, kështu që s'po gëzoj fort me jo. Hajde Bol, jashtë. bol, bol, bol. Hajde A pi jashtë. mërcil qëtash? Po, Hajde. po, që qëta. Hajde. Hajde jashtë, pa se kena pak mbledhje familjare. Jo, pas, Nuk, unë këta dëraj. edhe unë e po du më një muhabet. Qëre, Isof, qëre bacin? Është muhabet i ndishëm. Ani mos më prek. Ani, është muhabet i ndishëm, s'di a ki me mujë në... A po shkon te, te Albulena maja, maja, maja keset e zezat bërlogit se s'po mundet me i... Po, ta Albulena me qef se Rexha thi mu ka bo me qysëm pesha. Hajde, hajde, hajde. E vija petën dokna. Albulena shkam ka herë. E unë ku ta thi qafën? A di shka, bac? Jo, ma mirë, shko, qëre... Ditë më bas në qashi, njoftoj ndaj moshkull se se shkove tam. I, ju, far bajati. Hajde, Inshallah ti merr kit. hajde, hajde. Se E kanë... E kanë bim... Mëzicë dhe se, a di, se nuk... Qëto ti me punëtor, a? U bonët, ja? I thënë... Gjithë e koni farë kapadaje. Po qërë, Qëre, e, i se... thënë që, e qysha beja? A mirë. Ja u dek më rogj, që 4 vjeta, harrove që erdhe mas një viti me po, Që erdha po, ajo... që hongre bakllavë si gjoja, që të kapi tensioni mas një. Po bre, shma të maru shasin, ja e ka mazhen e mirë nana jote, e di kështu. Po, e ka, e ka. E, e, e vllau jam që vdiq e baba jot, po një me ma ka tha shpirtin. Më ka pi mërzis, më ka qitë tjetër dimenzion. Me siguri, po shihet. Çka dori, Hiç Vas? ku për një. E kom një punë me ty, kisha dasht kjartë pastër mi diskutu. Po, si, si, si me qikë tem mo. E, qashtu, Ha, që pa, se kishe mujt. E, Nitva unë diçka pi anej, e di, duqani, dugoja, a, a dhash veresh diçka, po, qo- Spjego ma. Po. E, kështu, na kena një që e ka do me shit dugojën. Që nuk kanë rregull për anës tone, që ti ki marrë kryn veti, mi shit që du goj, që tapia e thot që është ndane në 5 hise. Koko, tapijet original i ke pru pi Gjakove, a? Po, veç ko kam shi krejt se i thejsha mamës mos i laj gjomat me këta, ja, apet që apet të i la. Nese, që sha po thot qëtu? Po thot, dyqani me numër 342 thuj për 2, a që kjo? Qashtu është, hajde Po, vazhdo. në qarshinë e Shkupit, dohet në 5 hise. I dohet Masarit, i dohet Myhedinit, Flamurit, Flutrës edhe Musas ty. Po. Tash, unë e ku marrë, mi marrë qatë hisën e babës tam, sham takon, kështu që tu kisha lutë shumë, mos ba shumë probleme, ti e burrë zotni, Merre me qetësi këtë punë edhe ta dajmë hisën qysh e shkrune. Që ta shko me ta da? Në sa copa pe da? Qështë ti që për Ti e ka flet me gojën e nonës tonë shasnicë. Nuk, nuk je vetja, ti i ke ga besë. Unë Që shapët, ajo të paska që unë besë shumë mirë. Qa ki mër shatë boni vlla, jo? Unë e ju marrë shk, me marrë shka hisën e babës tem. Që shka e marrë me marrë? A po më gënë tash mu? Po? Me paret mija e kom ble qët dyqan. Se kur jam nisë për në Gjakovë. Baba nuk më ka lon hise hiq. As shpi, as tokë, as kurgjo, as hamam, hiq. Ja, me ti po as shpirti babës tam, se boll mirë thejke, a shka aj vllavi jam i vogël, ka, këtë ka dojt ka go, se na the kisi na konë që si, po mirë pas ka pas. Një farë dallavergjie, ka do me m'dalë edhe. Jo, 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 ngami, qëre, se unë jam leqit me ata. Moti, për 50 të s'foli më me Po ata. dhe, kur, veç një, një herë në Bajram, 50 vjet vjen. Edhe ato balla. Po, a? Se s'erdhët në mish të Patriki, kur e boni. Se vlla marrë në mish, a për lagri ajo të menurën teme? Po jo dini me di që janë Albulena katolike. A një shka që o edhe najna gjakovar. A një shka, u bac, Ha, si ka i kupton do punë. po, po, Unë e zhaki ku morë ka herë katolikën e kum pru te ju në Bajram, ka hongër Qërë. baklav, hatri në Mos anës ta shasin. zgasim, shka është e jemja, është e jemja, shka është e jotja, është e jotja, mos më shti se unë di edhe ndryshe. Që është dhe po ndryshe ti? S'ka po ta thom. A di shka, veç pak, hajde që, pesbuti zemrën, edhe pse me hile ma kanë bo hënë e danë, me, me një magar, me dy komë kom ardhë në Shkup. Qërë është po të thamë? Që, po ta jap gjysën, asaj pjesën tande. Po? Qka hamamit mullarit do me qelë pas ato? Punë për mu vlla shka, me dasht jeteka ta mushi, sum la maraj, qa po të vynë ty, hisja jeme është e jemja, babës tam, baba jam ma kalon. Qërë që ti mund është edhe në Alban me konë këtu, me madh pa t'koj, Po, e kuaj. po. Po puna është, që- a di që, që e ka lypti? Se unë me motek tash më quj sabah, me shku në Dibër me marrë një banes me ble. Po co, në Gjakovë, në dyqan, 50 vjet, që të kam punu, kush i s'ka me vet, mos sa që ki punë. Ka Apo lidhje kemi me- hangër, apo kemi pija, po që s'ka ka lidhje? 50 vjet i kish rëdzu të mirat pa dhonë kur far taksa ne për shpi. Shka me dhonë taksë në shpirtin Po. se kam atje, këto e kam. Këto a, ani mirë boll. Gruja e parë vdiq, a Po. ke kush me pa? Ka Muslimane u nalë- konë, njajt! E mora Albulena katolike kërë kush ma dojke. Patrikin mesh e pakzove shtina në ujë, kënë nga magul fasin djalin. Ogj, po më vjen shumë keq për ty, se s'ko ke kërka, se zara të nejt me qytata pas kanë tarlobëqav trunin krejt, qysh apo të them, ma mirë pi thirri avokatin, le të vjen, unë e tentova me të mirë, pi shoh që beja s'ka pas faj që s'ka fol 50 vjet, e u shku me zhig tonin, po theke kur s'ja pranoj dallavergjia mbetet dallavergji, kështu që e bash me shnet, thirr avokati, natën e mirë. Ani, ani, sa problem, se po më do këtë do, do të me me qitë topin me shlupi kashte. Beja, tha i kanë me sy qeri, kanë me të hamomin. Esnafi, Hagdet esnafi, esnafi, esnafi fondin beti. Andar ku marrë unë sot për një punë. Mundësie, se më kemi qenë punë, do burë më kanë shtrëngue, kanë thonë që e ki bon zerën si, si qajtore më konë. Kam diktu që po marrë haraç, Apo po bërtas shumë, shumë a? për dite. Hajde se që ta shem në gjithë. Ku marrë sot për një punë. O, mami, Po mirë, fantazi jetë. Bot. Ka deka. Që ka dalë, be, ka dek, ka dalë, se jetët mi shti qëfar dekme, a i nanë shpirt, a i ka si mas nuk des, ma përpara na kejt desmi se saj, ka dalë. Që ma ti mund, ka dalë. Shka do në me bo, hajde mos e në... Kur që, bot, si, i ka orë një kësi qik vllavi pi, pi, pi Gjakove atje, edhe ka orë, po do m'ja morë dyqanin, po pi lypi hiqse. Shka ju kanë shluma këto të këshia bacit me këtë dyqan. Sakllam ki ka veç dënjall tanë në drasë, di mos e ndryshe. Qysh, pse me ju lëshu që ka shumë? Jo be, se s'ma merr menja, çfarë ti? Ha? Ja, ja be, s'besoj që. Ha? Jo be, jo be, hajda që kapi që në ti me ljëmit. Ha? Jo, s'po di be që. Ha? Jo, be, jo be, çfarë ti? Ja, ja, ja. Se çfarë? Po jo. Shakibe, ka hasta. Qalmiki që. Hajde, leje, se këmë marrë punë ma të rëzishme. E, ngo, që tash? E, e, Jo, mirë, mirë. Unë e kom ardhë që tash te ti, bo se nuk e di që kom ardhë këtu, kom ardhë me t'lyp ndihmë, me ja hek qatë çikën e vllavit, pi dyqani se sot të i dalë, heq. Që bo se s'e di, ai bo se bëllë majmuno, o e dumë, po që ka një herë, Po, po. një Po, po po. të shkemi më shëllë sytë. Po, po, kështu, kështu, kështu. Te dyqani i bitisi këto punë. Po dhe po që ta kom Qarraja për këto. Po. Puna se duhet pak me intervenu edhe ti. Çka me? Qysh? Pare cuf. Po, o jo, hiq mos tani. Jo, mërë me ato me bacin mirë është veç, ai pak unë, hiq mos tani për ato. Bocja? Po, dhe? Ah, ah, që bocja, unë e kolla e bazna e. Po, nuk Ja, po të ja, se s'po gëzim në të lipë ti, se. Po, jo, veç fati Po, nuk. veç pak nëse jam të dyshuar, pep më si e bocë. O, Ajdar! O, Ajdar, kin, ka dalë, o, Ajdar, se... Këtë ma qi, qafën, ka dalë. Jo, cuf, se herën e kalu me bacin që shte kishte pas dënu një Moskë, edhe më foli si, si shefi, më ka zbërliv pa orë. Këtë, këtë prometin e ditës, ma mo. Ta pas ka shlu, ha? Ha, ma shlu, fare. I përtet ke këtë jave ke, në policin, dhe... Edhe, cuf, Edhe, ku qa, veç, sa se që punë ti? po, ta sosi, ama veç dush ka parë. Qysh ka parë? Je me vonë, diçka me janë nisur në pare tjera boca. Jo be se s'po jep ka parë, Je, me kryj jep punën ka pa parë. Jo se s'jetë o dhonë, ti ka parë, jetë ma kryj punën pa parë. Je, je të dhonë ti ka parë, se pa ka parë në s'dal pi kësaj zire, po të Hajde, zoj. dhe, dhe herën e fundit, ku lype ka parë, shka gjatë. Ah, ha, ha, se se të janë të prit, herën e fundit kem në punëtorisht, është në zyri, këtu të krejzha. Kush be më grejzha, ti më grejzha, ka? A, Po cof, kush be, a, që, këtu që... ma, këtu se të haki. Qa, ku jena këtu? Të marinitës, Ku jena këtu? kondukter. A, a, sa pare me lyp me kryq që shërbe? O, jetë me fri ekipi shpis. Hajde, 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 hajde. Majmun. Esnafi, Hagdet esnafi, esnafi, esnafi fondin beti. Hajdar shumë, hajdar shumë se kam një Qome, dhe. Ku ko pas? Uh, sha ka ndohë mërë pas shka? Ja, i Turki do kemi me marrë të qari me tapia. Tash kjo, lara, ta ardhë. Qa? Ja, ma se nuk e lanë me ndohë kjo. Ja, ma bas nuk e lanë që tash. E rregullojnë e ditën që du vetë. Hajde të shohim në tash. Hajde. Hajde, kësha, hajde më shtë. A gjamuso? Jaret? Po. Ku je, moj qika jem? Qe? Ku, ku që së më pat më rrinë? Erdha me të po. Ku, që, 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 e kujtova më në fund të kush më arë më po, ha? Shumë po ta qef më arë me të po. Shumë mirë ja ke bo, bac. Qysha, a, a beja? Mirë. A nuk e deka? Jo, më, a që muso, në ka foto të prit? Po një me kija, ku, ku. Se, do shta me ta bo surprizë së mla. Ah, ani, ani, mirë. Për shka ja ardhë? Erdha, erdha me të po, mas pari. Mas ne edhe kena edhe një farë pune e tash ta shohim. Çfarë pune? Esnafi, Hagdet esnafi, esnafi. It's nothing fundin mbeti.